ka nisur të hënë në vitin ri shkollor 2023-2024 në të gjitha institucionet e arsimit në të gjithë Shqipërinë. Qyteti i Kavajës hapi dyert këtë vit për 3626 nxënës në të gjithë sistemin parauniversitar, nga të cilët 350 do t'ulen për herë të parë në bankat e shkollës, krahasuar me 362 nxënës një vit më parë. Drita Televizion ishte e pranishme në shkollën 9 vjeçar Ilindja në qytetin e Kavajës, ku pa dhe përcolli nga afër emocionet e fëmijëve që nisin rrugtimin për herë të parë në bankat e shkollës dhe jo vetëm. Drejtoresha e shkollës Zonja Hamide Qari teksa uroi nxënësit dhe mësuesit për fillimin e vitit të ri shkollor, pohoi për Drita Televizion se pavarësisht se shumica e shkollave po përballen me një rënje të konsiderueshme të numrit të nxënësve, në shkollën e Ilindja kjo gjë nuk është ndjerë, madje këtë vit risi është janë hapur 3 klasa të para. Për fat të mirë këtë vit hapim 3 klasa të para. Kështu që themi se jemi goxha mirë këtë vit shkollor. Siç është bërë traditë, fëmijët e vegjël që ulen për herë të parë në bankat e shkollës shoqërohen nga gjyshërit, prindrit apo të afërm të tyre, të cilët bëhen pjesë e emocioneve të fëmijëve. Njëri nga prindrit, e cila po shoqëronte djalin në klasë të parë, përcolli urimet e saj për nisjen e vitit të ri shkollor. Jam shumë e kënaqur, jam vetë arsimtare dhe e di shumë mirë mbarvajtjen dhe punën që bëhet me fëmijët dhe sa integrues janë fëmijët në këtë shkollë. Padyshim nuk mund të largoheshim pa marrë dhe emocionet e vogloshve në nisje të këtij viti të ri shkollor. Si e ke emrin? Erke. Ke ndo pak emocione që fillon klasën e parë? Pa. Ke mësu ndonjë që të kopshte? Pa. Hesna. Çka klasë fillon? Klasë parë. E ke marrë me qef shkollën? Pa. Po të kopshte, çka ke mësuar ndonjë që të kopshte? Vjersha dhe mësime. Të pëlqen shkolla që do fillosh mësim? Po. Ti ke emrin të? Marge. Fillon klasën e parë? Po. Ke mësuar ndë një që të kopshte? Po. Ku do e adurosh këto lullet? Ajde dhe të këtu. Mësuses. Sabina. Qa klasë fillon? Klasë parë. Ke ndë një qik emocione që do fillosh klasën e parë? Po. Ku do e adurosh këto lullet? Mësueses time. Ilgë. Qa klasë do fillosh? Klasën e parë. Prumejsta. Qa klasë do fillosh? Klasë parë. Këtë qik emocione që do fillosh klasën e parë? Po. Të përqen shkolla? Po. Amar. Qa klasë fillon? Klasë i parë. Keni një qik emocione? Ke emocione sot? Je i gëzuar? Je i gëzuar që po fillon klasën e parë? Po. Ke mësuar në një gjithë e kopshte? Po, kemi mësu shkronjat. Shkronjat? Po, dhe kemi mbaru. Po këtë lule, doja që është mësuese? Po. Suksese këtë vitë shkollarë. Falënderë. Si e ke emrën? Ai si shëhet. Qa klasë e je? Klasë 4. Ke ndo pak emocione për fillimin e shkollës? Jo, mi jam mësuar të. Ti e ke emrën? Desara. Qa klasë e fillon? 4 tënë. Ke ndo pak emocione për fillimin e shkollës? Po. Cila është lënda jote preferuar? Gjuha. Po, sukseset e gjithë klasës. Ti e ke emrën? Alfred. Qa klasë të fillon? Dytën. Kendo pak emocione që fillon shkollën? Ja. Si e ke emrin? Melisa e Mini. Qa klasë të fillon? Në klasë më dy. Qa lëndë e ke më shumë qef? Ambetarën. Mëson? Po. Të pëlqen shkolla? Po. Si e ke emrin? Ajla. Qa klasë të ynë? Shtatën. Kendo një qik emocione që fillon shkolla? Po. Kush është lënda jote e preferuar? Gjua. Dhe italishtja. Po. Për herë të parë në shkollë në të gjithë vendin do të shkojnë rreth 29.000 nxënës, ndërsa në klasat e 10-ta rreth 27.000 nxënës.